Kur jemi të mami dhe të babi? Kushta pa qefin më shumë ty? Mami apo babi? Ha? Babi. Se babi? Se më të më shumë. Të më shumë. Hajdem se. Hajdem se. Se kreqika të pëtoj mami dhe kreqika të janë cikrën që të mami. Do thot kreqika të dojmë babin dhe kreqika të janë. E pëse që pëse qika të dojmë babin si pas të jam më shumë? Babin e du shumë.